10 minutos, Cotier. Apamos 5 minutos. Urna. Apamos 5 minutos. Apamos 5 minutos. Ja, nuk e pisin, are, nuk. Jo, unë e pisin, mush. Po, bo me më thonë ti. Po, unë e lo, që me nabot am të dy veneke. Po. Kam morë vesh se jeni bi e këthyme. Unë bi e këthyme. E po, po, po. Kaj me pa. Më ka ardhë shumë keqë. Ashtu si shumë kuj. Po më ka ardhë edhe shumë mirë. Po pse shumë mirë? I shala i në faka jeme. Që, po kush jeni zot një juj? Unë të kam pasë në anër qysh në rini. Në fakt jam i martum. Po bo me më thënë ti po, unë e doj. Me më thënë jo nuk e doj. Dy gjone e më tu. Po, e doj, jo se doj. Se... Ja. A jalom kohës më mirë? Po mëjnë. Kohën përpara kena, jetën e kena përpara na. Po që kujtoj, presun, një muj, pres tre muj, pres tri vjet, pres pes vjet po i muj. Kështu, e? Kështu që, pëse me më thonë, po, adin... Jo, adin si është punja se, unë fakt, nuk kam mosh me venos vetë. Se adolescenca është mosh shumë delikate. Pra na i po thamë, kështu me thonë, me u drejtu në familje, mami. Se e keni babin gjallë? Ja, babin nuk e kam, po kam një vla, që unë zbaj asë gjallë pa fjallën e ti. Më faliminët, më faliminët. E ku mund të takoj vlajnë të ujë? Oh, e ke kolaj, për gjithë ditë e kejtë e lulishe një maj. Ashtu e? Ne, më faliminët, më faliminët. Të zikëzapu, e? Ush? Të zikëzapu, e? Ja, më të një pa një maj. Për bau kafes ma dhe lulishe një maj. Ashtu e? Emni në deshte... Që e go? Paluk. Paluk, emni në... Më falimut! Më faliminut! A su më preta? Ush! Paluk, e? U të pashe me! Shodhës bëhëti të rohë! Radio Tirana, një ti. Mërën, në orë të vërë të natës, unë thërë në jetë, në ishqita në qitë e dërit në arori, miku i madhë i popullët qita, straten, u heci i madhë i popullët vjetëmes, shoku, po shihni, qeveria shqytare, vendosi të marrë 7 ditë zi kontare në nërejnë të këti marxist-leninistit madhë. Po japim muzikë funetë. Se në Vjetnam nuk mojnë ma shumë se tri. Po ku shë dy mojnë Moskva në ajlidhje farefisnore me Shqipnin. Noj nene ogjet. Noj kërshqi. Fatima, s'falë me marina dhe ti ma. E nu se ogjet Shqipni, moj ma dhe i Vjetnamin japonezi. Po ku për mu, ku ato më shku menja? Se fjalla mërë nuk banë, edhe mu, sa shtun po akushe, e? Veç në kjo se më pa diti, se kam një një qa për ty unë. Po ja, më shkirë si kam e të pa diti unë ty, të po është bëllë këtu. Nëmena, më shkirë, që asat? E dile. Më sa t'jam pushim? Mu më kërkan trupi dit një obë e pushu, e që t'jesht e me thonë? Ja mërë, adi që adi ishtë ta më thonë, se... Ja mërë, mami, e s'pa thamë hiqë, për që më një më të më më të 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 më
Po të një vërë shpirë nga vetëm për vetëm jena? Thuje? Ja, për deshta me thonë. Uuu, larkë joftë. Për kur desin këj jone. Nduket kena me majtë 7 mujzi. A, qambona, maru shimit, qambona, maru shimit, qambona, maru shimit. Pëti ma zbënë mërë kështu pa majë e vedin, qysh sot dhe me bojë shtu, pa qa pa vake dite dhe marimit pa vytë ke vedin. Po ja, po e ma, a kam postat bojë për kërku duhet tonë dhe në familje. Pëti arqibort, maj zemër, arqibort. Arqizithu i ma mirë. Po si vjetë me kërku vojzë, ma, ditë zijet. Me marrë shpunebër, ma me 7 ditë zimë. E ka me i dunë, thakë. Po, ma 7 ditë, ku shëti ku jam unë me shërbim. Me shërbim? A, dinë si se unë allo nuk e di se qëfar punet bënë ti ma i shpirë. Herë të kam ponë rubrikë sportive si specialist futbolit në televizion shqiptarë. Herë të kam ponë të unisi garotës. Herë moj e kolit me karotës të shpërdo a dru dërndirë, herë të kam ponë stadium pisë me ftyrë ka populli. Po që farë punet bënë të manë me i zemër. Tja po vjenë si me shqitë mënë, bo unë jam në organit. Qyqa, jam me organit, po ti me organit i në tonë. Unë jam me organet si mërën këtë popull, jam informator. Sfiu? Uuuu, me rafë të pika, me rafë që i pas kam bëm vendit. Po që të bëj mërëte, unë e dhume, e dhume. Uuuu, që i kam bëm bëpste. Uuuu, që i kam bëm bëpste, që i kam bëm bëpste. Ja, ja. Baba jem nuk ka me mujt me e pranubin gjo, bile ka mu bo aq për të nërvësa, as dasëm s'ka me mba. Ja, ja. Se me nuk i lejojt një informatorit mu mërdua? Më mej, a din me kush ka mi pri dasë me stende kërsh? Po ti baba jatë mabe ti. Baba i dyti. I pori a shkrytari. Baba i dyti e lejteti! Oh, gjama dhe ti! Shfar a gjithme, kena 7 ma desi strasim e te. Vetë shefi armatimit! Qyqja! Po tja po vjen me marrë nusa, po vjen me shpall duft! Në gjama i shpi. Baba jetë, tjeti lumë tonë, se pa dzerë vajzë rahat. A, dinti! Se kjo zanati jem nuk lënë kur babo. Për mu! Pa baba jem është nalë të mallë mëj, pa të ka me mytë opinioni, s'ka me pas ftyrë me dalë jashtë. Po në në mëj shpirt, në po shkojmë shpirt tonë, opinioni të rinë shpirt vetë. Ja me i zemër, ja, fukun për mu baba, baba s'ti që ka me pa baba. A i të shti për të pame, për bukuri, nuk ka që asat për si pa. Veç a i që s'ka sy me pa, e? Pa ti nuk din gjo, se a di qa ka mon marti se vetë, unë jam e prekon. E prekon? E, kja s'mon në luce. Besa shab vetën në të ashtre muj si pa të rizi si janë forë. Po nuk kam kënë këjtë këqë, po ti i rënë tapë, ti i rënë formë. Pa jamë. Ja me prekun politikisht. Politikisht? E, prase. Në plenjumin e te të komiteti qëndorë, vetë Shoku Manush ka thënë 2 pika. Se mjef mu, mjef mu Shoku Manush? Pa me t'njot shpet. Sa më thellë, ne të penetrojmë të kënjëzit e deklasuar, aqë më shumë marim beshë si kush janë ato dhe me fot bëhet partijas. Ne po mërtu në i herë. Ti pa i pështan rrallave, se si ditë për ditë, ka i shishe qumsht, pa ta vive. Ja, ma, të shemëra pa shishe në qumshtit, pa dele marrë vetë, të shti. Pa jam më shpirë qumshtin e marrë vetë. Se...
O, Yulli, një që farë danë me më dorë, sa danë me prish gjumin e mëngjezit për dashrin që ki për mu, por ne në është a njëtë herë, ka me në zonë gjumi. Unë ty dashuraj shumë. E pra? Po unë dashuraj edhe dike tjetër. Dike tjetër? Po, dashuraj profesionin tëmë. Për mu më shpirt nuk ka rëndësi a mërë asë e mërë qumështin. Për mu ka rëndësi me menë rogë në një qalapi njëzit se qojnë ma mërë nate. Për anaj më shpirt sët duje nërë për i ti. Falë. Ishta fotografin tonë. Pa ta lash mërë e he, bile unë të pruna katër fotografi e ti zgullë e njotë që kisha donë me kostum bojet. Ah, se ka shku puna fotografisë tonë. Ta mori nona? Që nona nona? Qëqa, të numra matë mua i ka marë bërgj me i kutë. Si nona mërë? Më përë shumë e adiftu nënë që ki dole të fotografiti. Pa fotografin të tëme. Para të i ditve, shkova me raportu. Atë dit, kisha një orë me raportu. Se dit tjera, po katër pesoj, raportajonë. Njëse më kishte kapë, kesh me shku në bajnë, ma ushtër mua, ma babes, vrap me shku në bajnë. Kash, a në qoftet zonin e burë, pa një ka gratë. Kërë pa një i thamë? Na moti! Na moti! Se i kërët mrapa? Kryetari. Me ty e kam fadi që këto. O në shoku kryetari, thamë. Hypë ma qimë, tha, e hajtë e vrapë për mu. Pa, kusha kryetari? O, sa harroj se është, ma. Sa harroj se jeme, kërëve. Pa, nuk e njafë për kryetë, thamë, nuk e njafë. Pa, këna kënë vashë në që, ma. Fejnë streqi? Po. Pa ta me duhen, maj. Pa që di unë kush me kohon duhen, maj shpirë. Po, aso harroj se është për zëtë. Pa njoj me si më thema shte ngoj duhen. Njoj plako, njoj qaftulli. Njoj pa ta banxomen. Unë isme për të njëmë. Njotin bushet. Durova ma. Ule me shku në boja? Por boja të me një po kretë. E kujtoj e me që në syta një shurën një. Por në bëshat, zura fotografin të anë me të po. Në fakt, e kësha po dhe dy herë tjera, një herë në bachalek e një herë atje. Te tangësat, këtë i thonë atje. O, sa harrajt që i, sa harrajt që i, po ti me në gushuar pasi i harrat më emnat e katuneve dhe ti. Po qam duen emnat e katuneve, po duen emnat e njerëve. Zora fotografin me t'pa. Ty t'pa në fotografin, kur pa më thot kryetari, shëkon aty ma. E tha shoku kryetar, ti e veti martum, kam fotografin e dashërës. E mu, ajo e reqit më tha, pa i thashërës. Në ma dashërë kojnë një qitë, ma. Ja zjata duen që me ja të reguve që ma ka fa për duhet. Fotografin që është më ka grëvisht. Njot lakoreq që të mdojnë. I pëlqej, ma. Vese tujt po ati si bate, ma. Ne pa pa si bate. O lele. Ashtë për jugu taj maj. Edhe herë, tu i jargit. O lele. Këse i kryt për apa, ku më pa mu bani, o bo. Njo të të shikë këna këndë të pasharët. Mu? Ty maj kuj. Po që jo bërna unë maj të firë. Si maj për... Pa i shoferi, mojnë, tu e po kryetoj i fotografi, zjoti dhe kërkryt. Kështo, tak, i ku të muni për dush, gotin a hollin të kataj.
sa mirë ke pështu me shpirt, po qa kisha bërë po aty? Ma i shqy që pështu me na, edhe i ka të nërë si ishte njës në biciklet me shi qi sa rande që në Shkodër. Nese ma, një aty në lesh, e sam shoku kryetar, apo ma bani nërë. E ma fort tha, bënet apo s'bënet. E sam, e ke ndorë ti këtë punë. Tha, e ma fort, po atë prish punë ty, a bën me e pali herë fotografinë. Boni dhe nuk se s'nidhi heq, atë asma bu një veshën heq, shku me në Tiranë. Në Tiranë të ashtetë të ministeria aty, për balë ishte i klub. Unë me një makinët për të mu, ti ke më shku aty të e klubi, të hashë, të piqë, të bësh qef, të bësh, të hashë pak të klif. Edhe në fund, dha, i thosh në fund me të pru ka punin. Ja, ja, tha, paguj dhe. Unë jitë me anë aty në ministeri, dulli mësi së hatit, ku e pagen me një alamet burë. I kolarisa, me i tabare, po, a pa dojtuan gonë, pa i thot kryetari përgu. Ja, kjo është aji. A i më povi e kështu bo një... U përshafunin me një gjetë, që brape, brape, brape... Si gjetët! A jo, që ti përshafunin ato? Edo në thash, me të pat, ja zjota dure. A vaj tonë kulturë, s'ma dha dure një që. Unë njësë me përshkote. Pa thotë kryetari, dhe në mundon me hangër buk të uiftoftë. Në vlonë? Ej, dërë, pri... Unë a shkodonë, do të njëra ka vlonë, për më anë shkodër, a? Të uiftoftë, do me, po a hinë në leshë. Uuu, sa harrejqi, je, sa harrejqi. Po ti në zëjme, në më i shpirt, po si harran me në në të katunë, dhe të ti? Po që am duhen muhe me të katunë, po në që am su geografiët, maj. Unë duhen e me të njëzve. Unë me në hangër bëk, ardhe kamarjeri, sa hini me mërëm na, i sa kryetoj një atë zakonëshme. Mu është pjatonë, se. Kërë pa më thotë kryetoj, po ti më do hash, i sa është kryetoj. Që atë hashti, njërë ka kamarjeri. Ti i bjeri i posë e dhe duracion e bukë. E, rrëm i kryetoj i shpetë e shpetë, unë s'ki shërku asë gjysë të posit, i sa është kryetoj. Në që se si e një, e dhe më talon gjysën e pëshifën. Jo, dhe të shpesh shështë, një të ku, doli shoferi, jo është Mihelu i makinë. A, thash, vetëm për vetëm e te, se s'kam besim taj shoferi, sa e kokër shpioni, shoferi, mërë qofaj. Mi tham, shoko kryetar, kam i nevojt madhe për ti. E mo tha, një brimi, bje fyllit ti, fotografin që fotografin. Jam më shoku kryetar i thash, fotografin maje. Qëtë mbaj, tha e mori zëtën zministri. Mu? Ty, maj, pa i ke përqy, maj. Ja shoku kryetar i thash, kam një nevoj tjetër për ty. E mo fort, tha bënet apo zbënet. I thash, e dashur e jebe, ashtë vinqere. Tëtë sahat mojët vinqit, me të mire, me të keqë. Pra na i po pate mundësi, prej në vinë që flamurë, apo ma ullë në vinë që pirunë. Pa, kënë të më rashkullë. Po që vinë që ajo marë, pa. Ne kemi debatuar me zëvëcë ministrin. Unë i thash zëvëcë ministrin ta marë në zyrën time të në Shkodër, a i tha nësë i mënyrë, nësë i mënyrë. Ajo nuk është për Shkodër, mon. Ajo është për dikaster në Tiranë. Pra nëjë më shpirt, ti e kape Tiranën. Po ti? Edhe për mu kishtë në nuk partia. A, tira? Vetë zëvën spiniste i kishtë të thonë. Tirana me Shkodën janë lartë. Pra nëjë, a i djali do të ashojnë nusën nga lartë. Ti për fillo ke punë të 15 koqit. Një aty rotu. Me kufinjë në dërmësh. Pra nëjë më shpjetin. Zemre jene. Apo më bëni me.
E mo, fol, është gjë që bënet, a nuk bënet. Po që po fletë me është i si thu bunë në në dyron? Ja, deshna dhe të fanjë. Apo ma jepi fotografi të tonë? Edhe këtë më si janet mua kuje. O shpi, o ju. Morë me ditë se më ka kanë kërë i ministri fotografinë serë. O zemra jeme, o shpi e ti. O, më posë rëllon fotografinë e nëndojës. Я расту! Ой, как вы из трех, ой!